Përshëndetje. Sapo kemi miratuar në Këshillin e Ministrave skemën kombëtare të investimeve në ferma, një instrument i nderuar për të rritur, fuqizuar, modernizuar aktivitetin bujqësor të fermerëve, blegtorëve dhe mbi të gjitha sektorin e peshkimit nëpërmjet akuakulturës. Si Ministre Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, një angazhim shumë të rëndësishëm ka promovimi i kësaj skeme në ditët në vijim. Megjithatë, dërsa të jepja disa informacione para prake, se cilët do të jenë përfituesit kryesor të një skeme kombëtare me 50% të investimit grant. Fokusi i parë do të jetë në të gjithë të interesuarit të cilët duat të zgjerojnë investimet në serat, të cilat sot kanë rritur si përfaqe në hektar, në gati 2200 hektar, nga 1000 hektar që ishte para 5 vitesh, dhe kjo skem kombëtare ndihmon më shumë rritjen me mesatarisht, si pas parashikimit, në 200 dhe në 250 hektar në vit, për të siguruar një produkt cilësor në zinxhirin e ushqimit, jo vetëm për prodhimin vendas, por mbi të gjitha për tregun e synuar evropian, i cili sot në 80 tregje elitare, na nderon dhe na siguron të ardhura në këtë sektor. Shumë rëndësishme është sektori i blegtorisë, i cili përgjatë gjithë këtij viti ka pasur një vëmendje të shtuar jo vetëm përmjet skemës kombëtare të subvencioneve, ku të paktën gjysma e vlerës së skemës shkon për sektorin e blegtorisë në mënyrë që të ulen kostot e prodhimit në mënyrë të drejtë për drejtë, por nëpërmjet kësaj skeme të investimeve me 50% grant, do të mundësojmë rritjen e infrastrukturës së mbështetjes të kafshëve dhe shpresoj që të gjitha këto investime të jenë të fokusuara në standardet e cilësisë sipas atyre të Bashkimit Evropian, e do t'i vi patjetër në ndihmë si ndërtimit të serave ashtu dhe të stallave. VKM-ja 283, e cila në muajin korrik siguroi mundësinë që për të njëjtin investim, për arsye të ndryshimit të distancave që siguruam me atë ndryshim të VKM-s, të rrisin prodhimin me të paktën 15 deri në 20%. Shumë i rëndësishëm është sektori i akuakulturës. Dua të theksoj që për të sektor ambicia e qeverisë shqiptare për të kapur tregje ndërkombëtare është në vitin 2030 me 30.000 ton peshk që vjen nga akuakultura. Sot ne jemi në 9600 ton dhe sigurisht për të zhvilluar këtë potencial të rritur në ujrat tona është e domosdoshme një mbështetje nëpërmjet skemës së investimeve në grante, ku akuakultura do të ketë edhe kjo fokus në këtë skemë. Mekanika bujqësore është e domosdoshme për të qenë në krah të gjithë inovacioneve, ndryshimeve të cilat sot po përqafojnë gjithnjë më shumë nga fermerët blegtorët tan për të rritur mundësinë e prodhimit, rendimentit, por edhe mbi të gjitha për të ulur koston, e kështu për të qenë më konkurues në produktet që ata prodhojnë. Disa nga karakteristikat në vlerë do të duhet t'i listoj, megjithatë këto janë të përgjithshme dhe do më duhet që siç e thash pak më parë në ditët e javës në vijim, të kemi diskutime me të gjithë blegtorët, fermerët të cilët do të informojnë nga afër për këtë skem. Konkretisht, për sa i takon serave diellore, masa e përfitimit do të jetë jo më shumë se 15.000 milion lek për hektar për serat e prodhimit të perimeve, 8 milion lek për hektar për serat e prodhimit të rushit në tavolin, 4 milion lek për hektar për serat tunelet plastike të prodhimit të luleshtrydheve. Dhe masa e përfitimit në raport me një investim shumë të rëndësishëm që ne kemi shtuar këtë vit për fokusin e investimit në rrjetat për të mbrojtur pemët frutor nga breshëri, i cili ka sjell në 2-3 vitet e fundit dëme për të gjithë zonat, sidomos në pjesën lindore dhe jugore të vendit. Një masë e përfitimit, e cila do të jetë jo më shumë se 1.5 milion lek për hektar, do të shkojë për rrjetat anti-breshër. E kështu kemi mundësi të ruajmë produktin shqiptar edhe nga ndryshimet e kushtet klimatike që sot ballafaqohemi çdo ditë më shumë. Si do të funksionojë skema? Skema ka një buxhet i cili për këtë vit fillon me 500 milion lek, një buxhet i siguruar në aktin normativ të miratuar ditën e njëjtë në Parlamentin e Shqipërisë, por do të vijojë të paguhet edhe përgjatë vitit që vjen. Është e rëndësishme që me anoncimin e fillimit të kësaj skeme në muajin tetor, shpresojmë që data 1 tetor të jetë data ku të gjithë aplikimet të merren në pika tona agro në përmjet institucionit që do të menagjoj këtë dhe që është AZBR, e do të vijoj për gjatë gjithë të vitit përfitohet një informacion për të marrë aplikime.
Me marrjen e përfitimit të përgjigjes pozitive, nëse kushtet plotësohen, mund të ketë një pagesë të menjëhershme edhe përgjatë këtij viti në masën e 30%. Është shumë e rëndësishme që të gjitha kushtet, të cilat do të jenë të paraqitura në faqet tona të webit Ministrisë të AZBR-s dhe nëpërmjet një aplikimi i cili do të jetë vetëm online, të jetë përgjat gjithkohës në standardet e kërkuara sipas kjo VKM-je e provuar ditën e sotme. Unë jam e bindur që do të kemi gjatë ditëve dhe javën vijim shumë pyetje, megjithatë jam e hapur dhe sot për ndonjë pyetje nga gazetarët. Faleminderit. Mirëdita. Ndajmë ju sot vendimin e qeverisë Shqipërisë për indeksimin vjetor të pensionit në masën 4.1% që nis me pagesat e muajit tetor 2024. Nga ky vendim përfitojnë 791.257 përfitues pra pensionist, sipas numrit të aktual të ndarë në këto dy kategori, në 721.705 janë pensione nga skema e detyrueshme e pleqërisë dhe invaliditetit apo pensionet familjare, dhe 68.613 janë pensionet nga programet dhe trajtimet veçanta të qeverisë, i shushtarakët, punonjësit e minierave apo naftarët, përfituesit e pensioneve të posaçme shtetërore dhe nga skema suplementare. Efektet financiare për zbatimin e këtij vendimi për llogaritën në 1.693.000.000 ose rreth 17 milion euro vetëm për 3 muajt e vitit 2024. Dihet që synim kryesor i indeksimit është të ruajmë fuqinë blerëse të pensioneve kundrejt rritjes së çmimeve dhe efekteve të inflacionit. Qeveria e Shqipërisë ka në vëmendje të veçantë dhe fokus është një sfidë jonë për të garantuar që të kemi një rritje të ardhurave për pensionistët në mënyrë që të kemi një jetë sa më të denjë për ta, dhe për këtë po punojmë për të studiuar të gjitha mënyrat pra për të patur një rishikim edhe të skemës, por edhe të mundësive për të arritur në një rritje të ardhurave për këtë kategori, duke filluar nga fundi i vitit me një bonus i cili do të jetë i rishikuar dhe me një rritje, dhe duke parë më tej në një dialog dhe komunikim të gjerë që do të fillojmë nga mesi muajit tetor me disa institucione dhe me gjithë palët e interesuara për të patur një rishikim për atë skemës edhe një vlerësim i cili do të na nxjerrë në rezultatet që kërkojmë për të pasur pra për të gjeneruar pra një rritje të ardhurave në funksion dhe në favor të kësaj skeme. Zoti Gonxher, Blina Mile nga BC News, ju e përmendët pak, por a mund na thoni diçka konkrete se në çfarë fazë është aktualisht puna për rishikimin e skemës së pensioneve dhe ku synohet të ndërhyet konkretisht? Nuk them dot shumë në detaj, por aty ku po përqendrohemi më shumë është tek barazia mes pra të ardhurave që janë për profesione të njëjta, por të dala nga llogaritja e nxjerrjes së vlerës së pensionit në vite të ndryshme. Pra në radhë të parë, kjo është nga pikat që ne duam ta adresojmë dhe ta zgjidhim. Nga ana tjetër, nuk diskutohet që synim kryesor është të shikojmë nivelet dhe kategoritë e çfarë do lloj pensioni, pra qoftë aty të pjesëm apo qoftë aty, siç përmenda, ka shumë kategori të invaliditetit apo të pensioneve të ndryshme, të cilat janë në një nivel sot aktualisht, kjo për shkak të skemës kontributive dhe për shkak të kontributeve të tyre, të cilat në mënyrë të ligjshme dhe në mënyrë, si më thënë, të përcaktuar ndër vite nga skema kanë atë nivel të ardhur që kanë, por që për këtë ne duhet ndryhim që kategori që kanë një nivel, natyrisht nën minimumin jetik për shumë, ose në nivelin që i vë ata në vështirësi për përballimin e nevojave bazë të jetës, ne të merremi që të kemi një ndërhyrje e cila të jetë pra e ndarë dhe në proporcion pra me nevoja dhe me kërkesat që kanë kategori që kanë më shumë nevojë. Pra gjithsesi, duke mos prekur asgjë nga logjika e skemës kontributive, e cila në vetvete funksionon dhe është ajo që është dhe varet nga kontributet, ne gjithsesi po mundohemi që të rrisim të ardhurat në përgjithësi edhe jashtë kësaj skeme kontributive, por natyrisht që ka shumë rëndësi tregu i punës, ka shumë rëndësi deklarimi, ka shumë rëndësi paga reale, ka shumë rëndësi pra gjithë
formalizimi i tregut punës, sepse kjo ndikon direkt në kontributin për pensionet. Nga ana tjetër janë të ardhurat e tjera shtesë që ne po punojmë me Ministrinë e Financave dhe ministri të tjera për të garantuar që të kemi pra një rritje të ndjeshme në buxhetin e shtetit, në mënyrë që ne të bëjmë mundur që të kemi pastaj një rritje të shpërndarjes për kategoritë të tilla që janë më në nevojë, pra një rritje të shpërndarjes së mirëqenies dhe të asaj rritje ekonomike që vendi e njeh, që vendi e prek, por që ne duhet bëjmë çështë mundi që ta çojmë edhe në këto kategori që janë më në nevojë në një masë më të madhe. Faleminderit.